Shikues të ndëruar, përshëndetje, po takohemi sërish nga ora 16:00 si çdo herë tjetër në terminin e rregullt të emisionit Fakt Plus në Tribuna Channel për t'ju shoqëruar për rreth një orë me informacione dhe intervista të ndryshme. Do të vazhdojmë tani me disa tema dhe ngjarje të tjera të cilat e kanë përcjellur ditën e sotme. Në vazhdim do të ndjekim një kronikë e cila flet për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Pra thuhet se vetëm me dialog Serbia mund ta njeh Kosovën. Të ndjekim këtë kronikë. Drejtori i programit për ndërtimin e paqës dhe të drejtat në Institutin për studimin e të drejtave të njeriut, Universiteti i Kolumbias, David Phillips, vlerëson se dialogu në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë do të detyroj këtë të fundit që ta pranoj shtetësinë e Kosovës. Për mendimin tim, një dialog duhet të jetë që një shtet të negocioj me shtetin tjetër që Serbia ta njeh Kosovën. Përveç nëse ky është rezultati i këtij dialogu, të gjitha ta hapa të vegjël dhe të gjitha ato masa me të vërtet nuk do të kryejnë punë shumë. Sipas tij, Kosova dhe Serbia duhet të kenë negociatat e tyre së bashku me Brukselin dhe antarësinë e Bashkimit Evropian duke adresuar kërkesat në kapituj të ndryshëm. Pra Kosova dhe Serbia duhet të kenë negociatat e tyre së bashku me Brukselin dhe antarësinë e BE-s. Ata duhet të adresojnë kërkesat në kapitujt e ndryshëm dhe më pas të hynë në Bashkimin Evropian në të njëjtën kohë. Sa i përket asaj se si do ta karakterizonte këtë dialog, deri më sot Phillips tha se ky është një dialog i pandershëm, ku Serbia në dokumentet e saj për t'ju referuar Kosovës dhe institucioneve të saj, përdor termin institucione të përkohshme të veçqeverisjes në Kosovë, duke nënkuptuar se ky shtet nuk e sheh Kosovën si shtet sovran dhe të barabart. Ai në fund tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk shkuan në luftë me NATO-n për ta shpëtuar Kosovën nga spastrimi etnik, por thjesht për ta coptuar atë në një plan darjeje dekada më vonë dhe përsëriti se njohja e Kosovës është një domosdoshmëri absolute, duke njohur brenda kufive të sotëm. Phillips theksoi se normalizimi duhet të përfshijë njohjen, pasi që njohja do të rezultonte në antarësimin e Kosovës në OKB në një rrugë të shpejtë. Ndërsa tani do të kemi një kronik tjetër ku flet për një dukuri e cila kohëve të fundit është tetë shpesht, është pra ajo me vdekjet në trafik. E si pasoj e këtyre vdekjeve, mbetet të jetë shpejtësia. Te kalimi i shpejtësis, përdorimi telefoni gjatë ngasjes së automjetit, përdorimi alkoolit dhe drogës, mungesa e respektimit të shenjave të komunikacionit, janë faktorët kryesor që shkaktojnë aksidente në trafik. Kështu u tha në konferencën e tretë me temën shkaktarët e aksidenteve në trafik nga konvështrimi në cëndzve, e organizuar nga Kolegji i Shkencave të Aplikuara Teknike Tempulli dhe Ministria Arsimi, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Asociacioni Kosovar i Motorizmit AMRKS. Vlerësimi ka dalë në bazë të konvështrimit të nxënësve të shkollave fillore dhe të mesme të Kosovës. Drejtori i Kolegjit Tempulli, Muhamet Krasniqi, tha se si pasojë e gjendjes shqetësuese në trafik, për çdo muaj janë rreth 10 viktima nga aksidentet rrugore. Gjendja tanishme e sigurisë në rrugë me të vërtetë është shqetësuese dhe është e rënduar, dhe nëse këtë gjendje tentojmë ta zbërthejmë në numra, i bie që për çdo muaj kemi nga 10 viktima, nga 10 jetra të humbëra si pasojë aksidenteve rrugore. Domthonë vetëm brenda këtij nën mujori i kemi mbi 90 viktima në rrugë. Ndërkaq, drejtori i Departamentit të Sigurimit Rrugor në Ministrinë e Infrastrukturës, Burim Krasniqi, tha se faktori i njerëzit shihet si ndër shkaktarët kryesor që shkaktojnë aksidente me fatalitet. Me boni vlerësim preliminar të infrastrukturës rrugore në aspektin e sigurisë, me dalë me konkluzionin në drejtim, infrastruktura është ajo që është, mirë po me pa masa tjera që duhet ndërmarë në infrastrukturën rrugore ekzistuese, qoftë për me sinjalizimit.
Patimi Jasiqi nga Ministri i Arsimit ka shfaqur pakënaqësit ndaj Ministrisë së Infrastrukturës dhe asaj të brendshme për mos përkrajen aktivitete për vetëdijsimin e nxënësve për rrezikun që u kanoset në rrugë. Në ulumtimin, shkaktarët e aksidenteve në trafik nga konvështrimi i nxënësve kanë qenë të përfshirë gjithsej 23 shkolla fillore dhe të mesme të 10 komunave të Republikës së Kosovës. Shikues të nderuar, do të kemi një shkëputje të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Fakt Plus, ku mes të tjerash do të ndiqni. Do të kemi pra debatin në studio mes Leutrim Retkocerit, kandidat për asamble nga PDK dhe Egzona Zemi, kandidat për asamble nga Lëvizja Vetëvendosje. Pas tyre do të kemi dhe lidhjen direkte dhe do të flasim për zgjedhjet lokale të tetorit të vit të këtij viti. Do të kemi pra këtë shkëputje dhe do të rikthehemi sërish. Pra jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit të Fakt Plus. Tashmë nga regjia na bën me dije se kemi gazetaren ton, pra live nga Sheshi, është gazetaria Shqipja, e cila do të ketë një analizë, pra do të ketë të ftuar drejtuesin e medias, kryeredaktorin e mediave Bekim Kabashi. Shohim nëse Shqipja është gati. Po lirek. Përshëndetje Shqipe. Përshëndetje Lirek, përshëndetje për juve dhe gjithë shikues të emisionit Fakt Plus në Tribuna Channel. Ashtu si që përmende dhe ti, jemi këtu në sheshin e kryeqytetit, ku do të realizojmë një intervist me analistin Bekim Kabashi, më saksisht do flasim rreth fushatës zgjedhore edhe vendimit të sotëm për një mbledhje të kryesisë të kuvendit në orën 21. Përshëndetje zotri Kabashi. Përshëndetje. Fillimisht faleminderit që pranua të realizojmë këtë intervistë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Sotri Kabashi, e dim që jemi vetëm në javën e parë të fushatës zgjedhore. Sipas mendimit tuaj, si po shkon kjo fushatë zgjedhore? Po siç e thatë edhe ju, do të thotë është java e parë ende nuk janë bërë 7 ditë prej që ka filluar zyrtarisht fushata zgjedhore për zgjedhjet lokale. Partitë duket se janë fokusuar më shumë me punën në teren. Dihet që i pret një punë gjatë, do të thotë kemi edhe shumë javë përpara, pastaj kemi balotazhin, mund të themi se dikun rreth 2 muaj jemi në proces zgjedhor. Edhe nga ajo që shihet, partitë një herë duken të qeta në kuptimin e akuzave dhe kundër akuzave ndaj njëra tjetrës, por më shumë janë fokusuar në teren. Do të thotë bëhet fjalë për zgjedhje lokale dhe për problemet e njerëzve, do të thotë probleme konkrete ku ata mundohen të ofrojnë ofertë direkte ta, pra shkojnë në qytet në qytet, fshat në fshat, lagje në lagje, ndoshta edhe në shtëpi në shtëpi. Dhe thotë kjo na jep me kuptu që partitë politike në këtë rast më shumë janë fokusuar drejt për drejt në kontaktin me qytetarin se sa në fushatën mediale apo të ngjashme. Duhet pas për arsyesh edhe faktin tjetër që i kemi dikun në rreth 7000 njerëz që janë të angazhuar drejt për drejt në këtë proces zgjedhor, pra konkurojnë për të zgjedhur. Kosova është vend i vogël dhe angazhimi i 7000 njerëzve, do thotë është bëhet fjalë për 7000 familje të afërm dhe gjithë, pra vota kërkohet drejt për drejt nga qytetari. Dhe nga ajo që shihet, pra edhe që pritet, këto zgjedhje pritet që shumica e komunave të përfundojnë me balotazh, pra fushata është fillimisht e qetë në raport të partive, sepse ato llogarisin edhe në balotazh duke marrë përkrahjen e subjekteve politike apo kandidatëve që nuk mrinë të hinë balotazh që në atë formë të mund ta mundin kundër kandidatin e tyre. Zotri Kabashi, ju përmendët që faktikisht këta mbajnë shpresë këto parti politike që do të fitojnë pas balotazhit, po a ka ndonjë komunë e cila ka kaq gardë të fortë, e cila mund të fitojë edhe pa balotazh? Po, llogaritën disa komuna që mund shkohet pa balotazh, do të ndonjë subjekt politik apo kandidat të fitojë ato pa balotazh. Ajo që mund thuhet si më e sigurt është komuna Skënderajit, ku në fakt kandidati i pavarur i cili ka marrë mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës, cila ka qeverisë vazhdimisht me Skënderajin, e kësaj herë nuk ka vendosur kandidat në garë, pritet ta marrë pa balotazh sepse ai në realitet nuk ka fare kundër kandidat.
Pastaj kemi komunën e Prishtinës, për cilën mund të thuhet që Shpend Ahmeti në bazë të sondazheve dhe të zgjedhjeve nacionale të votave sa i ka marrë lëvizjeve vendosje në Prishtinë, mund thuhet se edhe Shpend Ahmeti mund ta fitojë garën pa balotazh, edhe pse fushata është e gjatë, siç e tham fillim, janë rreth edhe një muaj, bomla i kanë mbetë edhe rreth 3 javë të garës së parë, do thotë kësaj para balotazhit dhe pritet shihet se si do të rrjedh ajo, por në këtë fazë do thotë mund thuhet që edhe Prishtina mund të shkojë pa balotazh. Pastaj janë disa komuna tjera, bastioni i AK-s, pra Deçani në këtë rast edhe aty pritet që të shkojë pa balotazh. Janë disa komuna, do thotë në Anamarov, komuna të vogla ku do thuhet që vetëvendosja ka mbështetje, ka rritur mbështetjen shumë, edhe aty do thotë mund të kemi fitore që në raundin e parë të kandidatëve për kryetar të komunave, po shumica komunave tjera pastaj pritet të pretendojnë që ta marrin komunën në raundin e dytë, pra në balotazh. Zotri Kabashi, ju përmendët disa komunat të cilat mund të më thënë të fitojnë garën edhe pa balotazh, pa mund të themi që këto komuna i referohen më shumë një gare të fort? Po, dhe thëtë, realisht në ato komunat që pritet shkohet pa balotazh, edhe pse në paraqitje gara mund tjetë e fort, po do të thotë elektoratit mund thuhet që e ka nda mendjen dhe shumica elektoratit është pro një subjekti politik apo kandidati në këtë rast, si që përmendëm Skënderajin që ai nuk përfaqësohet nga një subjekt politik, po është kandidati pavarur, përfaqësues i familjes Jashari. Do të thotë gara mund të jetë fort e ashpër, po kandidati në këtë rast ka mbështetje të madhe dhe balotazhi është i panevojshëm në këtë rast. Zotri Kabashi, të ndalemi diku tjetër. Sot është vendosur, dhe me thënë që kuvendi Kosovës të mbaj një mbledje të kryesisë të kuvendit në orën 9. Pse po mendoni që ka ndodhur një vendim i tillë, pse është marrë një vendim i tillë? Po si që dim, do të kuvendi Kosovës prej mosionit të votë besimit, kër është rëzu qeveria Mustafa, deri sot është jo funksional, pra gati gjysë viti mund themi që kuvendi Kosovës nuk kanë zjerë asë një legjë. Kështu që Kosova mund të themi që ka qenë në një blokad institucionale gjatë saj kohë, pastaj kemi pas kohën derisa janë formu institucionet, këtë rast formimi qeverisë, po kuvendin ende nuk mund të konsiderohet i konstituum, pra shkaku që janë disa komisione cilat nuk janë formu, si pas kryetarit kuvendit dhe thëtë nuk po thirët seanca e radhës pa u formu komisionet, të më thënë partit politike pa i dërgu emrat e antarëve të komisioneve parlamentare. Në këtë rast, me sa pamë sot, vetëm lëvizja vendosje ishte ajo që i kishte dërgu emrat e antarëve të komisioneve, pastaj u tha që Partia Demokratike dhe Lidha Demokratike pritet që sot t'i dërzojnë. Patëm edhe një lloj reagimi ose presionin nga zyra BE-s në Kosovë, e cila i kërkoj kryetarit kuvendit që të thirë sa ma shpejt seancën që kuvendit funksionalizohet dhe të filloj me punën e ti, pasi Kosovë në presin shumë punë transishme, cilat duhet me i kry kuvendi Kosovës si qenë në procesi integrimeve europiane dhe të ngjashme. Pra, duket thirja e kryesis kuvendit në ora 21, që është pak kohë e pa zakondët, të si një thirja emergjente në ora 21, i bjen që presioni, dhe thëtë edhe shkaku i angazhimit të subjekteve politike drejt për drejt i krerëve tyne në fushatën elektorale, pra jemi në periudhë fushate, ka bo që pasit kryhet turi ditori elektoral, njerës të partive politike të bohën në ora 21 në mledhjen e kryesisë kuvendit, ku pastaj do të procedohet ndoshta për të thirrë seancat dhe vazhdimin e seancës që është zakonshme të thirrur nga opozita, pastaj edhe caktimin e datës për një seancë të rregullt. Ju përmendët disa shkaqe që kanë mund faktikisht ta shtyjnë për një mbledhje të kryesisë së kuvendit në orën 21, po mund të themi që ky vendim erdhi edhe pas reagimit të Bashkimit Evropian? Po, unë e thashë edhe më herët që presioni i Bashkimit Evropian dhe institucioneve tjera që janë relevante në këtë vend dhe që ka peshë. Po pse është faktikisht ky reagim, ky shtyrje? Po ne kemi tash një situatë politike asisoj, pra jemi vetvetiu në proces elektoral kur ndodhet vendi në proces
zgjedhor, partitë politike kalkulojnë shumë. Në këtë rast opozitës i intereson që seanca thirrët sa më shpejt për faktin se përmes seancës do t'i përqohej mesazh dhe votuesit elektoratit për një stabilitet dhe për temat ngjashme. Njëna prej çështjeve që do diskutohet në kuvend është ngritja e dyshimit nga disa banorë të lagjës Dardania se ministri i bujqësisë Nenad Rikallo ka ushtru dhunë dhe presion ndaj qytetarëve. Pra nëse kemi një seancë gjatë kohës së fushatës elektorale ku përmendet kjo temë, do të thotë që prek emocionin e qytetarëve votuesve, edhe patjetër këtë rast do të një temë e tillë do të interesonte opozitës, po në anën tjetër e kemi pozitën e cila insiston që ta neglizhoj të shtyqim sa më pak të ketë seancat kuvendit gjatë kësaj kohe, që të mund të përfitojë se mos dëmtohet nga ato seancat. Tani kemi rastin tjetër që kemi një qeveri sa i përket numrave në kuvend, të cila është shumë e brisht, pra her pas here nuk dihet nëse i ka numrat e mjaftueshëm për i gjallë të një votave deputetëve, pasi kemi deputet nga ona pozitës, si së është deputeti Zafir Berisha, i cili ka deklaru votën e ti kundër qeverisë Haradina, i duke thonë që nëse opozita më rinë me i bo votat 61 vota, 60 vota për me rëzukët qeveri, do të kene dhe votën time, pra është qështje më shumë e gjitha ka të bëjë një kalkulim për interesa elektorale, do të thonë. Zotri Gabashi, për fund, çfarë prisni nga kjo fushatë zgjedhore ku e përmendëm që është vetëm java e parë kësaj fushatës zgjedhore për zgjedhjet lokale të 22 tetorit dhe apo bëhet një garë mirëfillt? A mund të themi që është duke u bërë një garë mirëfillt? Mendoj se siç na kanë treguar edhe zgjedhjet e fundit nacionale, edhe zgjedhjet lokale do të sjellin shumë risi ndryshime nëpër shumë komuna të Kosovës, pra do të ndryshohet përfaqësimi ose qeverisja sa i përket partive politike cilat do të qeverisin me shumë komuna, do të pritet që ketë ndryshimet mëdhaja. Elektorati votuesi i Kosovës e ka tregu që din me ndryshu dhe është në gjendje me ndryshu votën, me ndëshku ata që mendojnë që s'kan punu dhe me dhon votën të tjerve për cilë presin ose shpresojnë që do të punojnë ma shumë për interesat tyne, edhe pse e gjithë kjo nuk mund thuhet se zgjedhjet nacionale mund të jenë një matës konkret për zgjedhjet lokale, pasi që në zgjedhjet lokale, si që ta më dhe më herët, janë 7.000 njerës të angazhum drejt për drejt, cilët presin më bëhë asambleist, ata kanë familjar, kanë njerës të tyre që i njohin, dhe thëtë të zgjedhjet. Pasta janë kandidatët që garojnë për kryetar të komunave, mund të jetë një kandidat që nuk e kam partia ti nuk është shumë e mështetur në të rajon, po kandidati është shumë i, dhe më thëmë, prezentimi ti len me nënkuptu se kam shtetjen e elektoratit dhe mund të ndryshoj votat krahasu me zgjedhjet nacionale. Por ajo që pritet, dhe të mund që unë besoj plëtsisht, ka me pas një ndryshim shumë të madhë saj përket qeverisjes në për shumë komuna, do të ndrohen partit politike cëllat kanë qeveris në shta për vite, do të merën nga partit tjera. Kështu që në presin ndryshime interesante edhe në zgjedhjet lokale si që ndodhin në zgjedhjet nacionale. Faleminderit shumë, zotri Gabashi. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, ishim me analistin Bekim Kabashi, ku diskutuam rreth fushatës zgjedhore dhe pritjen nga kjo fushatë zgjedhore, po ashtu edhe fituesit të cilët mund, dhe më thëmë fituesit të komunës për udhëheqje të 4 viteve mandat, po ashtu folim edhe për mbledhjen e kryesisë së kuvendit, e cila do të mbahet sonde në orën 21. Lirek, linja është për juve. Falënderit shumë Shqipe për juve dhe e një shikues të ndëruar, tashmë jemi në studio dhe jam bashkë me dy mysafirët të cilët kam për të shpalosur programet e tyre dhe partive që përfaqësojnë. Pra, tëftuar, si që kam përmendur dhe në hyrje të emisionit, kam Leutrim Retkoceri nga Partia Demokratike e Kosovës, kandidat për Asamblen Komunale në Prishtinë. Mirë se vini, Leutrim. Mirë se gjitha. Si dhe Egzon Azemi nga Lëvizja Vetëvendosje, kandidat për Asamblen Komunale në Prishtinë. Mirë se vini. Atëherë, unë që të dyve përja papësirë që të flisni rreth partisë që ju përfaqësoni. Pse duhet që partitë që ju përfaqësoni të udhëheqin me Komunën e Prishtinës?
përjapim rastin PDK-s, pasi që lëvizja vendosi deri më tani ka qenë në udhëheqje në Prishtinë. Faleminderit shumë, Lirik. Janë shumë arsye pse PDK-s do të thotë duhet të japet vota për qeverisur me kryeqytetin Prishtinën. Ka 18 vite që në Prishtinë ka jashtëzakonisht pak progres dhe punë të mirë për qytetarin. Gjitha punët që janë bërë në Prishtinë janë kryesisht punë të cilat qytetarët i kanë bërë në formë individuale, varësisht prej nevojave që ata i kanë pasur. Dhe kemi disa punë që janë zhvilluar nga qeveriset komunale, të cilat ose janë të dopta, ose në horizont nuk shihen fare. Partia Demokratike e Kosovës tashmë ka bërë programin, jashtëzakonisht konkret, program që në përbërje ka dinamikën e qytetarit Prishtinës. Ky program është ndërtuar nga qytetarët në bashkëbisedim me ta dhe ngërthen nevojat dhe prioritetet që i ka qytetari Prishtinës në 4 vitet e ardhshme. Qeveriset e kaluara në Prishtinë, e theka dhe njerë, kanë një progres jashtëzakonisht të ulët të shënuar në punë për qytetarë, ndërsa me qeverisën e Partisë Demokratike të Kosovës të udhëhequr nga kryetari Lirak Qelaj, dega në Prishtinë, do ta kemi një Prishtinë të shpejtë, do ta kemi një Prishtinë të sigurt, do ta kemi një Prishtinë të ngrohtë dhe do ta kemi një Prishtinë 24-orëshe në shërbim të qytetarit. Pastaj do ta kemi një Prishtinë destinacion ku do të jetë për si qendër rekreative, për të rinjët, për të vjetërit, dhe do të kemë një Prishtinë që parandalon problemet dhe nuk merret me probleme pasi që ndodhin. Do të kemë një Prishtinë të dijes, ashtu si që ka hije, dhe do të kemë një Prishtinë digitale ku pjesa dërmuese të rinjëve sot fushën e IT-s e kanë hobin e tyre më të madhë dhe kjo do të gjeneroj një vlerë të re për kryeqytetin. Këto janë të pikat cilat i parashe programi qeverisë i Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë, me cilat pika besoj edhe një herë, si që riktheksova në fillim, ka në përbërje dinamikën e qytetarit të Prishtinës. Ekzan? Lëvizja vëtëvendosje me qeverisjen e saj 4 vjeqare në Prishtinë, me shpendametin kryetar, ka dëshmu një transformim rënsor të politikës. Pra, i kemi jep 12 zotime, për cilat edhe kur i kemi jep, me gjithse qytetarët i kanë pranu edhe e kanë vlerësu premtime që i kemi jep, me gjithat shumë pak për i tynë e kanë besu që vërtet do të realizojmë, përshkak që sa vite pas luftës, qytetarët jenë dëshpru nga gënjeshtrat e politikanëve, mirë po Lëvizja Vetëvendosje me Komunën e Prishtinës ka dëshmu që i mban premtimet, dhe puna kryesore është në dobit qytetarëve, jo në dobit të grupeve të ngushta që shka ndodhë fatkecësht që nga pas lufta në Kosovë. Ne jemi zotu për 12 premtime gjatë mandatit kaljum, janë realizu 11 për tyne, një e kam bloku PDK-ja me LDK-n në asamble, mirë po qytetarët e Prishtinës fatmirësisht e kanë kuptu se Lëvizja Vetëvendosje është alternativa e ndryshimit, e kanë kuptu se vetëm me Lëvizjen Vetëvendosje vërtet ndryshon politika në Kosovë dhe ndryshon edhe jeta e tyre. Pra ndaj jam shumë i sigurt që qytetarët e Prishtinës do t'ja japin edhe një mundësi Vetëvendosjes, pra edhe një mandat shpendametit. A mendoni që ju si PDK që gjatë saj kohë keni qenë edhe aktiv me konferenca dhe para fushatës, edhe gjatë kohë sa ishte një qeverisje Zotria Ameti me Vetëvendosjen në Komunën e Prishtinës, Vetëvendosjen e krye me shpendametin në krye qytet i ka realizuar ato premtime, 11 prej tyre si shtetë Ekzoni dhe vetëm një që është blokuar nga kuvendi komunal. Me tonë drejten të instaluat logika se pozita t'ja hedhë fajnë opozitës për blokim pa argumente është një mendësi ju është nush për trinjë edhe nuk është një sinceritet të epi vetëm një statistikë. Nga 29 mbledhjet në kuvendin komunal, në 17 për i tyre nuk ka qenë vetë kryetari Shpendameti. I ka sabotu ato. Edhe të akuzosh të është kuvendin komunal, sepse ju e një fajtor për një pikë që nuk është realizu, është një demagogjia pasërt. Këthemi të pika tjera që përmenden, nuk mund të themi se
më shumë se 2 pika i ka realizuar shpendamitin nga qeverisja e kaluame. Për këto të jemi të bindur. Ne edhe qytetarët ja bëjmë një pyetje vetes se cilat si ka realizuar prej premtimit që ka jap. Çka do të me çka do të mbohet mend shpendahmeti për 4 vite qeverisjes, është banalitet, mirë po mbohet mend për Kungja, në Prishtinë, edhe mbohet mend për autobus, cilët vetëm sa e kanë ngarku. Unë sa po erdha në studion dhe juj, edhe trafiku është një kaos i tërë, në momentin kur bjeshi, qytetarët nuk kanë askatecin, qytetarët nuk kanë edhe si të lëvizin lirshëm në një trafik që është një kaos total. Po kjo e ka një po flasim për njërën pik, e cila pik është trafiku urban. Trafiku urban në tërsi nuk ngërthen vetëm autobus. Trafiku urban i dëdueshin të ishin së linjat e veçantë për autobus, do të të ishin shiritat dhe hartat orientuese për qytetarët, në të cilat në asnjë stacion ku i presin qytetarët këta autobus, nuk mund t'i shohin ato. Sot e kemi të njëjtën infrastrukturë me 51 autobus të shtuar, cilët vetëm e kanë ngarku. Këta autobus janë të mirë për trafikun ndër urban, mirë për trafikun urban, nuk përbëjnë zgjidhjen këto kushte. Marrëm një mendim edhe nga Agzoni, edhe pse gjatë tërkohës bënte pyetje. Po bona pyetje për shkak që nuk menoj që është drejt me gënjy publikisht. Tash janë jap 12 zotime, cilat janë të shkruame. Ka dokumente, kemi ala fletushka, po, edhe merri lexoj 12 dokumente. Po ju gënjeshtër nëse ju kur kemi thonë, kur kemi thonë në nivelin tim, po. Mfal, mfal unë nuk ndërpreva. Kur kemi thonë u 24 orë, ju për gjithë 4 viteve të mandatit që kalun, keni insistu që është ju dështu, halas po ka ujë, halas po ka ujë. Sot, rubo a je uj, sigur që ka në të gjithë alagjet e Prishtinës ujë? Ka ndërprerje ndo njerë në gjithë alagjet, mirë për 24 orë ujë ka në gjithë alagjet. Në falë tash të përfundojnë, nuk ndërprerva. Ty u të në ki dërim. Jo, ti më pyte edhe më për pjesë. Po, në regull, ti s'mu përgjigje, tash lem të përfundojnë, mas ne të përgjigje. Veç dëgjëm tash, ujë 24 orë ka ndodhë edhe sot Prishtina ka ujë 24 orë. Në dytë natës nëse dojnë mund është mula. Po kjo është një mashtrim që e keni bëjdo dhe shpendamit në Prishtinë. Ka qenë premtim i cili ka ndodhë, i është dyfishu numri i qerdhëve. Keni dashtë edhe këta me bloku, keni dashtë me bloku edhe autobusat. Absolut, jo. Prap se prap keni dështu. Nuk keni mujtë, asë qerdhët mi ndalu, asë autobusat e asë një për premtime, për jashtu premtimin për banesa, për stafit qysh janë mjek, qysh janë profesorat. Këta e keni bloku në asamble. Në asamble ka qenë 25 me 25 votimi. Nuk ka qenë të përfundoj. 25 me 25, Halim Halimi e ka jep votën i fundit edhe ka vendosë që ky propozim nuk ka lënë. Ky projekt ndërprer. Ky projekt ndërprer. Ky projekt edhe nuk flas për parti tjera. Jo, në koalicion, edhe në qeveri, edhe në nivel lokal në Prishtinë me LDK-n. Koalicioni për shkak të interesat kriminale, ju keni bllokuar projekte shumë të mira për qytetarin e Prishtinës. Ju keni bllokuar dy fabrika për interesat Muhamet Selmanit, i cili është asambles, është asambles të Partisë Demokratike. Është shumë e vërtetë, këto a dinë gjithë. Po manipuloni mbi një fakt, cilin ju po flisni. Do të ku kanë pas me undërtu ato fabrika. Komuna e Prishtinës i ka jep tokë publike pa pagesë firmave tuaja që kanë pas me investu. Mirë po, kuvendi komunal nuk ja ka leju ato për mu shfrytzu për këtë ndërtim. Pse nuk ja ka leju? Për shkak që Muhamet Selmanaj i ka uzurpu ato prona dhe i përdor pronat publike për interesat e ti private. Kështu që... Marim dhe një mendim nga leutrimi? Unë jam pak i habitur nga bashkëmoshatari im se si i trajton këto probleme në logjikën e kurseve brenda lëvizjeve vendosje dhe të sekretariateve, se si duhet trajtuar problemet tu i ataku njerëz personalisht. Pa i njëu problemet në thelb. E kanë bllokuar. E ke parasysh këtu e kem një qeverisje 4 vjeçare, e cila në 2013 ka ardhur me një mendësi opozitare dhe ende vazhdon të thirret si opozit në momentin kur e ka pas qeverisjen. Thot nuk ka bloku kuvendi komunal. Mirë po, rregullat që janë të përcaktuara me leqë të Republikës Kosovës duhet të zbatohen njëjtë edhe nga lëvizjeve dëndosje. Ne njohëm shumë mirë. Koalicion ka bërë dhe Shpendahmeti me AKR-ën, me AK-ën në Prishtinë dhe ka filluar që ta fitojnë shumicën në kuvend, mirë për nuk e kanë fituar. Për këto nuk mojnë përgjësini, sepse nuk ka qeni zërsh të menagjëj me qeverisjen komunale. Se e keni blokuar ndërtimin e fabrikës në Bardhosh? Projektet
Jo, jo, nuk ka bllokim të fabrikës. A ki fakte që ndërtua ato fabrikë? A ki fakte që është? Ç'ka fakte? Kjo ka qenë, kjo ka qenë lajm, kjo ka qenë lajm publik, e kanë marrë vesh gjithë qytetarët që po mbrojnë. Të paktën mos i mbrojë dënia që i kanë bërë dën Prishtinës. Ti fakte duhet të paraqesh për problemin cilë të ngrit. Qytetari i Prishtinës, ju keni qenë opozitë vazhdimisht në Prishtinë. Edhe keni mbetur opozitë vogël madje. Pikërisht pse keni nisë pikë kësaj logjike. Kur keni bërë gabime, është mirë mi pranu. Edhe ju thonë qytetarit Prishtinës me dalë. A keni kërkuar ju falje qytetarëve? Po ju pikërisht pse keni qenë opozit para më ndër që 17 vjet në Prishtinë keni qenë opozit, edhe nuk keni mujt kur në urrit në përqindje. Këta dhe ju ka dënu qytetarit Prishtinës, nuk ju ka dënu vetë vendosja, asë kërkush tjetër. Absolut. Ju dënimin e meritume keni marë nga qytetarit Prishtinës, kur besimin nuk e keni marë për qeverisë nga kuvendi komunal, mirë po ka fituar vetëm kandidati juaj. Edhe kësa ere do t'a humni edhe përkrojen edhe në kuvendin komunal, edhe për qeverisë komunal. Edhe ma shumë se sa në vitin 2013 vota televizit du të ndosin Prishtinë. Absolut, ju kërë qytetin Prishtinën e keni përdorë... Këta vendosë qytetari, nuk mujna me vendosën edhe ti. Kërë qytetin Prishtinën e keni përdorë si mjetë për t'arë në pushtet duke shkatru kërë qytetin e Prishtinës, duke demolu kërë qytetin e Prishtinës, duke bërë punësime partijake, duke bërë arsim politik. Ti e të fëndu rrëth 14.000 qytetarët Prishtinës që e kam votu në vizim të vendosin. Ata nuk në këshim votu në gjithë qëndrore, nëse na e këshim të mtu e këshim shkatru Prishtinën. Argumentet për cilat e di që gjithë qytetarët i din dhe këto momente vlerësojnë bi bazat pa marë. Jo në mendësin tonë nëse që qëmësu në sekretariat për t'i shbrej këtë probleme. Nuk jenë këto faktike. Tërët janë ato argumente? Argumentet, po. Pe flasim argumentin se në Prishtinë kem një gjendje jo të mirë të sigurivës në përshkolla, kem mësimdhënës cëllët janë punësuar në komunën e Prishtinës nga gjitha qytetet tjera, cëllët kanë qenë militant lëvizës dhe dëndosje, dhe kanë orë në ljepën mësim në Prishtinë. Kjo është e një e pa drejtë që ju ka bo qytetarëve të Prishtinës, që nuk kanë mujtë me garu për një vend punës në arsim, sepse është dorë në orë, që shka orë Arbrije Nagovçin nga Gjakova, për të bërë drejtoresh, në komunë e Prishtinës, kanë orë gjithë militantë të lëvizjes vetë vendosje. Kjo është një degradim i arsimit. Sot na në arsim, kem ndrime, kem 3 ndrime në përshkolla, kem një siguri të ullë, kem një cilësi jashtëzakonisht dobët, dhe këta e shesin këtë për të mirë, e shesin si meritë tyre, nuk ka asnjë merit këtë. Këto janë fakte. Kthehemi tani me punësimet partijake që kanë ndodhur brenda lëvizjes vetë vendosje, brenda komunës së Prishtinës. I kem 483 punësime me kontrata mbi vepër. Po, dhe kemë salirës, dhe kena punësun komuna, po? Asni konkurs, asni konkurs të jam ohu krejtrive. Ju as opozitë... Marim një mendim edhe nga Akzoni, këtu po flisim të arsimi dhe për punësime. Te punësime të kontratat në bive, për para më ndohë, kanë shti edhe artistat Prishtinës, që bile-bile kanë qenë edhe pjesë e PDK-së, kanë thonë që jënë militant të levizit dhe të ndosje. Kanë dalë edhe vetë njerës të kanë mohu, kanë thonë që është pagu në koncert kërë ka shumë, ose në nxarje kulturore që kanë dohë të Prishtinë. Kjo është një turpi madhë, fatkecësht, në vend se na tash me konë të shpallos, në vend se me konë të shpallos programën, se qka është dosh me bo dhe qka do të me bo në Prishtinë. Prishtinë ka shumë probleme, cilat duhet në zhjithë. Prishtina i ndërru në ka shumë probleme edhe nuk ishtë dash në me hupë ka shumë ko nuk ishtë dash në me hupë ka shumë ko me dë genjesht ratë kota ma mirë i shkojnë tash me folë se qka do të bëhet në Prishtinë qfar programe keni për Prishtinën po ju keni veç parulla nuk keni as argumente as kur gjull na kem shumë a shumë se ju na kem bërë shumë punë qytetari po e vlesën këto qytetari po e vlesën e keni shkatru arsimin krejt Kosovën po më fletë për arsim. Po, ku dëshirën shkatërim më të madhë, na e kem... Qëfar rënditi e ka bërë shtetit tonë? E kem, kështu, e kem Arbrije Nagovçin, që vjen nga Gjakova, dhe jam mësem në komunë të Prishtinës, dhe duhet të ishte të ishte kontribonit dhe shka konkrete, jep një argumente konkrete. Shumë regullë të ishte një qytetari Prishtinës për të dhequn me arsimin e Prishtinës, sepse më mirë një problematikat, edhe jo frëndës gjithët më të mira. Jam i bindur për këtë. Për këta e vlerësujnë qytetarët e Prishtinës. Nota mesatare, mësën të dhënëzve në Prishtinë, e kem në gjatin, e kem drejtorat e ndërmarrje publike banesore, vinë nga Malisheva dhe bënë drejtora në Prishtinë në ndërmarrjet komunale të Prishtinës. Kjo është një tërë. Një përgjigje të marrë nga Zoni. Sa jemi të ndërmarrjet komunale, për herë parë... E kemi Sali Zybën, inspektor
do thot të ndërtimeve në Prishtinë vjen nga Suhareka. Salizyba thot, i ka marrë ndërtimet pa leje në Prishtinë. Absolut, ndërtimet vazhdojnë. E cila është ndërtimet pa leje vazhdojnë. Vazhdojnë edhe ju. Ku vazhdojnë? Po thumë një vend ku janë tu vazhdojnë ndërtimet pa leje. Tash ti shpjegoj. Maran. Po, e kem ndërtimin Kodrinë. Apo, ka dalë. Kem fort. Ku ka ndërtime pa leje? Po, në komunën e Prishtinës. Kemi dorëzu këto vakte edhe në prokurori. Jo, kemi dorëzu edhe shumë shpejt do të ballafaqoheni. Xhelal Sveçla, Sali Zyba, janë njerëz të cilët kanë Sali Zyba është një qytetar i Suharekës. Sali Zyba është një qytetar i Suharekës. I cili i ka ndonjë ndërtime pa leje. Leutrema kanë punuar ata 46000 ndërtime pa leje kanë qenë të tjera. Infrastruktura po cilën më herët më fole, që është në Prishtinë është kaq shumë problem trafiku urban, ka ndodhur pikërisht për shkak ndërtime pa leje. Po të më thojë se do të pretendoj atë shkoja në Suharek për më marrë me inspektorat ndërtimit, unë nuk do të shkoja, se nuk e një Suharekën. Një e sigur Sali Zyba që nuk e një Prishtinën, a nuk mundet mi trajtu këto probleme. Sot në Prishtinë kemi... Sali Zyba është ushtar i UÇK-s. Sali Zyba ka luftu në Kosovë, ka luftu në Preshev, ka luftu në Maqedoni. Sali Zyba i ka kalu këto logika provinciale. Ju për shkak logika, ju për shkak logika provinciale keni me të kështu bërë. Ata, se jeni lirë. Jo, veç drenica, jo, kjo bastioni joni. Lëvizja vendosje nuk ka bastione. Lëvizja vendosje është shërbim qytetarëve të gjithë Kosovës. Pa marrë parasysh ku kemi me qeverisë. Jemi në Kime po tash në zgjedhjet e 22 tetorit, televizia dhe vendosje kanë evituar edhe në Suarek, edhe në Prizren, edhe në shumë komunë. Kështë një lutëm sa... Kjo është koncepti që në dalën. Kemi dhe 2 minuta kote. Ja, neve në dalën shumë qka. Duhet të asilën krejtë Kosovën për qeverisur, ndërsa të ne menujmë se në Prishtinë duhet qeverisë qytetari Prishtinës. Në zgjedhjet nacionale, duhet qeverisë gjithë qytetarët e Prishtinës kanë mundësi të ngarojnë mirë të barabartë. Se çfarë dallimi ka mes qeverisjes lëvizjes së vendosjes dhe qeverisjes së kaluame. Komuna e Prishtinës e ka ndërruar lëvizjen e vendosjes me rritje të numrit votave, ndërsa ju vazhdimisht keni shkuturo. Ja, absolut. Nuk qëndron kjo. Nuk qëndron. Komuna e Prishtinës, më thash, si kryeqytet, më shumë është zhvilluar vetë sesa që e ka zhvilluar qeverisja komunale. Për këtë të jenë qartë. Për çdo vit kemi suficit, ka 25 milion euro. Nuk është e vërtet. Ka 25 milion euro ko suficit nga buxheti. Ka drejtë selin, ku vend e ka ndalu këtë njerit zot për të marrë dhe për të kthyer këtu në projektin dhe në punë. Qytetarët e Prishtinës, sa Prishtina ka jashtëzakonisht nevojë për projekte, për punë. Ndërsa kryetarit Prishtinës të kaluarit i të prënë nga 25 milion euro suficit për çdo vit. Në tanë Leutrem dhe Egzan, jemi në minutat të fundit, po? Të tjoja papsirë dhe nga 2 minuta që të lisni për programin dhe prioritetin e qeverisjes që pretendohet jetë në 4 vitet e arshme. Egzan, mund të nga të regani për prioritetin e levizës dhe të vendosje për një të qeverisur me Prishtinën. Keni 2 minuta ko që të mos zgjeromi dhe të jemi të barabartë. Gjithsej po ashtu dhe ju personalisht për përfaqësimin. Po vjen keq që mundun ka shumë kohë pa i shpaloz gjitha këto punë që planifikojmë i bë. Janë 10 prioritete, cilat janë ndarë në 100 premtime që i kemi për mandatin e ri. Lagja jonë e pastër me rregull dhe me rend, lagja jonë me sport dhe rekreacion, mobilitet dhe parkingje në lagjën tonë, prona jonë e barabartë në planifikim, shëndet dhe mirëqenie sociale për gjithë. Lagja jonë me arsim të mirëfillt, zhvillim në çdo cep Prishtinës, art në lagjet tonë, infrastrukturë në çdo lagje, ndërmarrje publike në shërbim të qytetarëve. Cilat ne zgjatë ku po prej në shtetit të tonë të mund të prehen tani sepse jemi në minutat të fundit. Veturinat konsiderojmë se është një ndër problemet më të mëdha që ende vazhdon me qenë në Prishtinë. Tash e keni ditë për 4 vjet Prishtina. Për këtë kemi ndërmarr një hap që nuk do të bëhet më pagesa në pastrim, në ndërmarrjen e pastrimit, mirë po pagesa do të bëhet direkt në komunë, në mënyrë që ta kemi më lehtë ta bëjmë një zonim gjithë qytetit dhe grumbullimi i veturinave do jetë shumë efikas. Ndër tjera do të jetë edhe e-kioskët. E-kioskët funksionojnë Prishtinë dhe kanë tregu një rezultat tepër të lartë. Ka me pas e kiosë që edhe në për lagje tjera, pra jo vetëm të komuna ku gjindet sëtë, po edhe në për pjesë tjera të qytetit, në Kodër, Trima, Nulpian, Dardani e tjera. Gjithashtu, transparenca në komunën e Prishtinës shihet dukshëm që ka dalu pozitivisht nga gjitha komunat tjera. 480 punësime për të edhe USAID i transparencë e jashtëzakonshme. E ka përfshirë Prishtinën si një ndër komunat më transparente.
ka shumë punë dhe shumë premtime, cilat gjitha kemi me realizu, për përmendi veç kërtimisht, e inspektoriati, pra kam mu kriju një aplikacion, një aplikacion ku qytetari Prishtinës nuk kam e pas marrë në komunë, nevojnë komunë me bu ankesë, po thjesht me telefon, me smartphone, kam e fotografu për rregullsin, kam e dërgu në komunë, njërë që problemet me arritë sa ma shpejt të institucionet. Gjithashtu tjetra strehimorja regionale për qendën Dacak, i cili e dim se është një problem që i shqetëson qytetarët e Prishtinës. Cilët ja keni ndalë fundet 4 vitet e kaluara. Gjithashtu zotimi 13 është 1 milion euro në vit dëndohen për fusha dhe parqe. E keni pa dhe ju gjithë se sa shumë ka pas rëndësi parku i ri të salla nitetori. Parashien ndërtohen gjatë vitit 2018 një park i tillë në Kodrën e Trimave, në Kolovic, Matin e Breg të Dillit, pastaj në Dardanila Krishte. Për çdo vit pra do të bëhen nga 1 milion euro dhe do të themelohet drejtoria e parqeve. Po besoj që zotime tjera Leutrem, po. Keni edhe jo 2 minuta kohë që të na tregoni rreth zotimeve dhe prioriteteve të qeverisjes. Faleminderit shumë. U ndjeva i habitur nga zotëriu se gjatë kërit prezentimit, mendoj se ishte është në 2013 për me konkurru edhe njëherë për Prishtinën me fitu, po që 4 vjet Prishtina është mbulume nga Borllogu, është embulume nga kaosi, edhe këta thujnë se do t'jabin zgjidhje 4 vitet e ashme, këto kanë me posë se qytetarët nuk kanë me lanë ma me mashtru me eksi premtime me boshe. Partia Demokratike e Kosovës njët si partia ndryshimeve, njët si forcë ndryshimit në Kosovë, në Republikën e Kosovës, do t'njët edhe në komunën e Prishtinës, dhe do t'jabin epitetin krye qytetit ashtu si Qikahije. Unë thëmë se sëtë trafiku dhe parkingjet janë njëra nga problemet më të mëdha të kryeqytetit. Sot një triusion, një kafe i kushton rreth 50 euro në Prishtinë me pi, nuk i kushton si para 5 viteve 1 euro. Arsyeja është se ti, edhe unë nëse vendosim me dalë me pi kafe, ajo kafe do të na kushtoj 50 euro për shkak se do të vije marimangat, na marr veturën se s'kem ku me lënë. I kem kungjat, që është kthyer kungji në vlerë për lëvizjen dhe vendosje. Kjo është një tmerr që e ka ndodhur komunës Prishtinës. Legalizimi do të jetë një pjesë shumë e lehtë për qytetarin. Legalizimi nuk do të kushtoj 8 euro për metër katror, legalizimi do të kushtoj 1 euro, mënyrë që të gjithë ta kenë mundësinë të legalizojnë a hapsirat e banimit që i kanë. Legalizimi ka qenë edhe ngrohja në kryeqytet, ashtu siç e ka sjellë Partia Demokratike e Kosovës do ta bëj për gjitha lagjet e kryeqytetit dhe nuk do ta bëj vetëm me dy ose tri lagje në Prishtinë që ngrohen, që është Dardania, Bregu i Dillit dhe Qendra, do të krijoj mbi 3000 vende të punës për IT, që vende të punës do të gjenerojnë kryesisht moshën e rinisë, që do të kenë mundësinë të jenë dhe Gollakun, që është një hapësinë që është nuk është shfrytzuar absolut fare, do ta ndërtoj spitalin regional të Prishtinës dhe do ta bëj një biozonë. Përveç kësajna, unë si asamblejist i arshëm në kuvendin komunal të Prishtinës dhe kryetari Lirak Qela i kem në prioritet rinin, ku i kem pa edhe disa pika ku do të trajtojmë këto pika për t'i kontribuar të rinjive në kryeqytet. Këtu është karta e rinisë, që se cili ri duhet ta ketë një kartë që të dalloj të lirohet nga shërbimet publike komunale dhe të ketë mundësi që të kontribuoj në formë vullnetare për komunitetin, për Prishtinën, dhe këtu të përëntohen që të ri të kenë mundësi të fitojnë, pastaj edhe provoj punën në mënyrë që të garojnë më lehtë në ndërmarrje shtetërore, pastaj do ta krijojmë fondin për të rinj, ku rreth 10 milion euro do dedikohen për të rinj, të cilët do të ndihmohen në ndërmarrje, në ndërmarrësi, pastaj në IT dhe në pjesë tjera ku do të krijojnë këto vende të drejta të punës dhe Prishtina digjitale. Përmendën disa se edhe kohë më shumë. Muzeu i Prishtinës. Na nuk besoj, shumë shkurt ju lutem, jemi në minuta të fundit. Galeria e qytetit do ndërtohet, do filloj gjatë në vetëm 3 prej tyre. Lutem. Sala konsultuale. Gjithashtu teatri i qytetit, nuk e dim programin për ansamblin e qytetit Prishtina. Programi do të shpalosët gjithmonë në qytet. Në qytet. Shikues të nderuar, faleminderit shumë që na ndoqët. Ky ishte Fakt Plus për sonte, kur jemi tek zgjedhja. Do të keni gjithashtu debatin tribunë zgjedhore, ku sot do të përballen kandidatët e Hanit të Elezit. Të gjitha ata do të tregojnë për prioritetet e qeverisjes së tyre, ndërkohë shohim edhe grafikën ku shkojnë të gjithë
kandidatët e nominuar nga partitë e tyre pra për të qeverisur me hanin e lezit. Si çdo herë tjetër, pas të dielave që tribunë zgjedhore transmetohet në orën 21:30, nga hëna deri të shtunën është duke u transmetuar nga ora 20:45. Nga unë Mirëmbetshi, që ndroni me Tribuna Channel. Faleminderit.